Forca që ju drejtoni, Partia Social-Demokrate, është konsideruar si surprizë e këtyre zgjedhjeve. Keni marrë rreth 85.000 vota dhe rreth 120 mandate këshillash bashkiak. Për ju vetë, ka qenë e pritshëm ky rezultat? Nuk është surprizë. Partia është rritë gradualisht. Unë kam kandiduar për herë të parë te Partia Social-Demokrate në 2017. Në qargun e Shkodrës. Jam deputeti më i votuar. Kam marrë 13.400 vota. Tu i pas gjithë këtë partitë kundër. Bile në të kohës kishim mas komisioner, vetëm veshgus. Në 2019 morë me pjesë në zgjedhje që Partia Demokratike nuk mori pjesë në zgjedhje, i braktisi në zgjedhje lokale. Morë me 18 mandate, po s'kishin e vlerë se ishte majorancën Partia Socialiste. Në 2021, unë jam bërë kryetar partijet. Edhe këna bërë fushat. Po unë jam përqendruar në dy qarqe, në Shkodër dhe në Tiranë. Aty që unë pritsha se marë mandate. Shkodër mora dy mandate, Tiranë mora me një mandat. Në datë saj kohë, kena punu me njerëzit, kena pas shumë kontakte, dhe në këto zgjedhje, kena marrë një rezultat, të me thani i knaqshëm, nuk është se është surprizë, po është një frymë